që lidhet drejt për së drejti me temperaturat e larta, të cilat rrisin rrezikshmërinë e zjarreve në vend. Si është situata aktualisht nga të dhënat që ju keni nga Instituti i Gjeoshkencave sa i takon vendit tonë? Problematika kryesore që vjen nga direkt nga kjo rritje e këtyre temperaturave e sigurisht e kombinuar me pjesën e thatësirës dhe me tharjen e bimësisë. Atëherë kjo rrit rrezikun potencial për të përhapur zjarret në kryesisht në pyje, por edhe në zonat urbane. Dhe është një apel që ne kemi nisur prej kohësh dhe bëjmë për qytetarët që të shmangin zjarrvënjet, qoftë të qëllimshme apo nga pakujdesia, pasi në kushtet në të cilat ne jemi, do mund të ktheheshin në një shkëndijë vogël, kthehet në një zjarr katastrofik, i cili është i pamundur për të menaxhuar edhe nga autoritetet. Kryesisht në Shqipëri, sipas monitorimeve që kryejm ne dhe institucionet të tjera shtetërore me të cilat ne bashkëpunojmë, shkaku kryesor i zjarreve vjen nga faktori njëri, pasi duhet ishin disa kushte shumë ideale, të cilat ne vlerat temperaturave shumë ekstreme, të cilat nuk i kemi arritur ndonjëherë në territorin ton, për të shkaktuar këto vetë ndezjet e zjarreve, apo po do duheshin disa kushte shumë ideale, dhe ndodhë shumë rallë kjo gjë. E qartë, cilat janë qytetet të cilat rezikojnë apo janë më të prekur, atë paktën nga historiku që Instituti Gjeoshkencave ka nga zjarret? Atër, qytetet të cilat janë më shumë të prekura janë ato qytetet që arrin temperaturat më të larta dhe sigurisht kanë të kombinuar edhe faktorin erë më shumë në ato zona. Dhe na ka, si pas statistikave të monitorimeve të mbledhura, rezulton që Shkodra ka qenë shumë e prekur, Lezhë ka qenë e prekur, Fieri gjithashtu, Berati, janë Vlora, kanë qenë Gjirokastra, shumë të prekura nga zjarret në pyje. Dhe të gjitha këto qytete që unë përmënda kanë edhe zonat të mbrojtura brënda tyre që është shumbje dy herë nëse i vlerësojmë nga ana e rëndësisë. E qartë, zonja Gjoni, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet që ndatë në Euronews Albania. Ju uroj një ditë të mbarë.